E qartë, mirë zhë shkoda, ndekim të jetër një sërdë me pas rikëthejemi së bashku. Si pas ish prezidentit iranian, Mohamed, kreu i njësisë së shërbimit sekret iranian të kryuar për të shënjestruar agendën e Mossadit që punonin Republikën Islamike rezultoj se ishte vet një agent i Izraelit. A i pohoj të hënën se 20 agent të tjerë në ekipin e inteligencës iraniane të ngarkuar në monitorimin e aktiviteteve të spionajit Izraelit, o këtojnë që të shtu kundër të Iranit. Agentët dyfishi i dhanë Izraelit informacionet të ndjeshme mbi programin për thamor iranian, sipas komenteve të tij në intervistë, të cilat u morën gjerësisht nga mediat ndërkombëtare. Ai tha se agentët qëndronin pas disa sukseseve kryesore të Mossadit në Iran duke përfshirë vjedhjen e dokumenteve të programit bërthamor në vitin 2018, që u dërguan nga Tirana në Izrael dhe u zbuluan nga kryeministri Benjamin Netanyahu. Thuhet se ka qenë një faktor për të bindur presidentin e atëhershëm të SBA-s Donald Trump, që të tërhiqej nga marrëveshja bërthamore midis fuqive botërore të Iranit. Mirë, zoti Shkodra, për të kaluar në ato që po ndodh tashmë në lindjen e mesme, cilat janë dhe motivet kryesore të Iranit për sulmin ndaj Izraelit dhe si lidhet kjo edhe me politikat e tyre rajonale? Shihet qartë që në dy dekadat e fundit, shteti Iranit ka arritë që të organizoj të ashtuquajtrat forcat bedele, si që quajnë ata dëmën proksi, na përmjet të organizatave, si që është Hezbollah në shtetën e Libanit, ai në Irak, Huthit në Jemen, si dhe në shtetën e Siris pas konfliktit ku kështë në mes regjimit diktatorial të Asadit, ushtris liris siriane dhe është organizatës terroriste famkeqe ISIS, ku rëllë vendimtarë në mposhtën e ISIS-it ka luajt edhe organizata tashmë terroriste Hezbollah. Libani njëri ndër sponsorët kryesor të këtyre organizatave, në vazhdimësi ka mbajtur situatën e tensionuar në lindjen e mesme, dhe ko pas kohë e njëti ka kryer edhe sulmin ndaj shtetit të Izraelit, ku tashmë shihet që situata veç ka dalë jashtë kontrollit. Qësëse se duhet ndalëm edhe në zhvillimit në qytetin e Gazës, ku po humbin jetë në shifra alarmante të njerëzve të pafajshëm, qytetarëve, fëmijëve, pleqve, mendoj që është në sfide drejt për drejt e rendit botëror, ku tashmë është një qarë që nuk ka një mekanizm që mund të ndalaj një luftë, si që është duke ndodhë lufta në linjën e mesme, si edhe në invazionin e pa provokum të Federatës Ruse në Ukrajinë. Mendoj që bota civilizume duhet bëjë ma shumë që të ndalin këtu vrasje në masë, për shak se dihet fare mirë që edhe me konventet ndërkombëtare këto vrasje janë të dënueshme dhe konsideroj që nuk mund të ketë dënime kolektive pavarësisht aktiviteteve të organizatave të jashtëligjshme terroriste të cilët kanë kryer aktet e tyre. Shërë, zëtë Shkodra, ndërkaj si pritet të reagoj Izraeli ndaj i këti sulmi, por edhe cilat mund tjene dhe pasojat për sigurinë rajonale? Pas sulmit me raketat në drejtim të Izraelit nga shteti Iranit, kem pas edhe deklarimet e të dy qeverive, si që është aja e shtetit Izraelit, ku ka pas të që dhëmë të qarë që do të ketë një hakmarja nda i shtetit të Iranit për këtë sulm, si edhe kem pas një kundër deklarat të presidentit të Iranit që ka në rrasë se do të ketë një sulm ndaj vendit të ti, atëherë hakmarja e tyre do të jetë edhe ma shkatruse se sa kjo që ka qenë tani. Unë mendoj që shtetet e bashkuarat e Amerikës do të kenë një rol në parandalimin e zgjerimit të konfliktit të më të qeshëm në lindjën e mesme, duke marë parasysh që ka një vullnet edhe nga aleatët e sajnë rajën si që janë shtetet përreth Jordania, Egjipti, Emiratet e Bashkuara Arabe, shteti Katarit, Mbretëria Saudisë, me thekst veçantë Republika e Turqisë, me qëllim që të arrihet në marrëveshje për armë përshim të përhershëm e ku palët të zhvillojnë negociatat e tyre.
Nuk presi do të ketë një reagim të fort nga anë e Izraelit, për shkak se kem një qëndrim të qartë thëtë presidentit Biden, ku thëtë që nuk më shtetë një kundërshtim të Izraelit veçanërisht me theks të veçan në reaktorët bërthamore të Iranit. Mendoj që kjo i shërben më shumë të një kaosit global, ku aktere si që është Rusia dhe Kina kanë influencën e tyre në rajon, për faktin që dojnë të rikthejnë rolin e tyre si në linjë mesme dhe në rrafshin global. Mirë, zotë Shkodra, për të mbyllur, sepse jemi në fund, si do ndikoj edhe ky incident në bisedimet ndërkombëtare për programin bërthamor të Iranit? Unë mendoj që shteti i Iranit është karakterizuar për durimin e vetë në negociata dhe ka arritë që ko pas kohë të ketë fitore në triezën e negociata, sepse këto negociata ka ma shumë se 20 vite që vazhdojnë dhe bërësia ndërkombëtare s'ka arritë që të bindë Republikën Islamike të Iranit që të heqë dorë nga programi saj bërthamor. Mendej që është koha që të rikthehen edhe aktert kryesor edhe njëherë të rrezës diskutimeve me qëllim që të ketë një zgjidhje të dialogut dhe asesit një konflikti me përmasa botërore e që vendi Iranit mund të prodhoj një eksport tillë për shkak se ndikimi i saj është i madhë si në shtetin e Irakut, të Sirisë, të Libanit, të Jemenit dhe të disa vendeve të Kaukazit. E shartë, mirë, zotë Shkodra, kemi arritur në fund, ju falenderoj shumë për gjithë informacionin që ndatë sot me mua.